Rroga le të kum 200, kam 200 dollar. Pse talli ç'ke? Nuk tallem. Jo, jo, vërtet ajo. 200 dollar, pa po pi. Kam blerë dhe një makinë, E makinë. Kam marrë një si plas. Ajo teta. Jo teta, ore, jo teta, ka një Kam i gële, më gële. Do të bëj xhiro ti. Jo. Pse? Kam makinë vetë të gjërë, po tu. Që do makinën tënde ne? Po makinë të që tua. Po do thuaj makina e burit, ja. Ja si të këtë burit me makinë të fundit. Jo makina ime do thuash një karo më la me gjader. Oh. Ja, kështu me këtë qeshur e tënde e mua fut në dashuriti. Kuptoj që unë e ti do lidhemi së dhe. Çka? Se jo thua. E, ma, e, ma, që u po i gjani me gjana që u lidhëm qa. Po marto, o qale, marto. Marto, se jeta nuk kalon vetëm. Jo, beqare, jo. S'ke që që bën ati mikut pasaj. Ndizat flaka ish për të qenë në nënaj. Shtarë me qofë largut ajo. Po e gjoha me humi këtu që shtarë me qofë largut ajo. E të që shta njëra. I tha shumë, po marto, nuk martohem, tha, dhe i qep, tha. I tha shumë, po nuk qep, i tha shumë, se sa ke kasht, sa mari, i tha shumë. E di që ke, e di që ke mirë, më tha mua, do martohem, tha, dhe u martohem vërtet. Edhe puna jote na shi, më mirë, jo vllai, tu martohu se nuk kaloj atje ta vetëm. Po do na pranosh ajo a? Jo. Qysh jo, jo, thuaj po, jo. S'ka jo. Qysh jo. Na shi, gjani me gjan piqet. 2 metra i gjatë, djalë çapkon. Pluku punon, kolloduku punon, gjitha punon. Çfarë do më ti? Na jeta. Çka i thua më njëra? Çfarë do më na jeta? Çfarë do më për Belulin? E, kam dhe i fëmijë unë. Ta kesh me jetë gjatë. Po, edhe një të bëj me ty ja. Po do ala i moj çapkon, çapkon. Vetëm dhe më do i dalin shtrëmë. Dhe më t'ja kali. Ah, çfarë do bëj se vdiqa më po që më diell.